Уйдет Эдо. Presidente Tari da República Sado Solas. Ciao, bombe. Ciao, ciao, ciao. Që të gjithë qytetarët e saj të jenë të barabartë, të lirë. Kosova nuk është një pasi etnike më shumë e një tjetëre. Kosova në Serbia duhet e kalojnë nga fazën normalizimi të marrëdhënieve në procesin e pajtimit në mes të dy shteteve dhe dy popujve. Jam i bindur se pajtimi do të ngrohet. Ja tyre të shpërblet, pensionistët me rangë jetike të sigurohet që kontributi tyre
Okay, Gilmer. Minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Engine ignition, liftoff of the Falcon 9 rocket with science for today and for deep space exploration tomorrow. Falcon 9 has cleared the towers. Has AOS. Vehicle now going through the sound barrier. Vehicle's now transonic. Through Max-Q. Stay.